Nga gjithse 183.790 nëzënësit e parapar në këtë fasë, në di lënd janë testuar 177.478, kurse vetëm në një lëndë janë testuar 2.690 nëzënës, dërsa 3.693 nëzënës fare nuk janë testuar. Nëzënësit që kanë munguar më arsye do të testuar në sesionin e gushtit i cili do të zhvillohet nga 7.10 deri më 20 gust. Nga sot, rezultate do të publikohen në përshkolla. Në si do të mund të ishoj notat që kanë fituar dhe duke filluar prej nesër 26 qërëshor e përfundimisht deri më 30 qërëshor e martë, do të mund të parashtrojnë ankesa pranë komisioneve shkollore. Gjatë parashtrimi të ankesës, në si ka të drejt për i shikimin e testit. Pas përpunimit e të gjitha testeve nga të gjitha lëndët dhe vitët arsimit, është të konstatuar nota mesatare arritjeve të në zonëseve, Prej ndërsa vitin e kaluar ishte 3.60. Në nivel komunal, arritje më të mira kanë këto komuna, qender, Vefçani, Aerodrom, Karposh, Kisela Voda. Ndara si pas shkollave, duke marë parasysh nëmrin e nëzënsëve në se cilin për tyre, rezultate më të mira kanë arritur nëzënsit e këtyre shkollave filore. Lazo Torpovski, Karposh, Vojdan Qenodrinski, Karposh, Johan Heinri Pestaloci, qender, Tetori qender, Goce Delchev qender, Kolen Edelkovski, qender, Gjorgja Pulevski, aerodrom, Petar Poparsov, karpos, Luben Lappe, aerodrom, Koço Ratsin, qender. Nga shkollat e mesme, arritje më të larta kanë shkollat, Rade Jovqevski, Korçagin Shkup, Orce Nikolov Shkup, Josip Brost, Tito Manastir, Sveti Klimen Toritski Ohër, Goce Delqev Kumanov, Nikola Karev Shkup, Koqo Veles, Slov Qostojmenski Shtip, Janes Andanski, Manastir, Georgi Dimitrov Shkup. Të dhenat në binotën mesatare për shkollat e tjera dhe të dërzohën për i shikim pranë themeluësëve të tyre, gjegjesisht kryetareve të komunave dhe Ministrisë Arsimi dhe Shkencës.